Qeveria Kosovës pret nga ndërmarja Trepqa si shoqëri aksionare që të siguroj rritje të prodhimit e të hyrave dhe ullje të shpenzimeve si mënyrën e vetme për të arritur stabilizim të gjendjes operative dhe financiare të ndërmarjes dhe kompensim të rregull të punonjësve në mënyrë të qëndrueshme. Kjo është një pjesë e reagimit të Ministrisë së Ekonomisë në lidhje me zhvillimet në Trepqë, e që si pas saj ka përkrahur ndërmarjen me subvencione në vlerë prej 3.3 milion euro, që është përtej shumës e planifikuar për të gjithë. Qeveria është duke trajtuar planin e propozuar nga ndërmarja Trepqa Sh.A. Përkraja financiare varet nga plani dhe zotimi konkret që do të ulen shpenzimet dhe do të rifiloj rritja e prodhimit. Mirë po ndaj ekzekutivit reagoi sindikata e pavarur e minatorve të Trepqës. Mjaft më është koha që të reflektoni ju si qeveri, sepse ne si minator ju kemi paralajmëruar shumë kohë më parë. Pak natësinë tonë jemi munduar t'u shfaqim edhe me ngujimin në minjere me greva, por si duket as kjo nuk paska mjaftuar. Kuptojeni, nuk jemi duke kërkuar diçka jo legjitime, po e kërkojmë shpagimin në mundit ton, pra pagën që bërën nga ligji punës. Zgjidhja faqate për minatorët gjatë ditës kërkuan edhe nga qendra për raste gjyqësore strategjike. Për një situatë të tillë që ka ndodhur edhe në të kaluarën, është domosdoshme që të gjendet zgjidhja afatgjate dhe bashkëpunim me mirëkuptim mes paleve. Në fillim të korrikut, minatorët e kombinatit metalurgjik Trepqa kanë ndërprerë punën për shkak të mospagesës.